Kur nga zgjedhjet lokale në ndaj rreth 2 javë, lideri i opozitës Ali Berisha është prehur i bindur për fitoren e koalicionit Bashk Fitojmë. Gjatë një konference me gazetarët, Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po shkel kushtetutën me qendrimin e tij për të ndërprer bashkëpunimin me çdo demokrat që zgjidhet kryetar bashkie. E siguroi Edi Ramën se pas fitores në këto zgjedhje, ai do përballet me largimin e tij. Kështu që nuk do ketë mundësi të pengoj bashkëpunimin. Berisha deklaroi se kandidatët e opozitës janë përfaqësuesit më të mirë të qyteteve, duke akuzuar rivalet politik për korrupsion dhe lidhje me krimin. Rilindje do thot vjedhje sot për shqiptarët. A mund t'imagjinoni ju, armik më të egër për kryeqytetasit, qytetarët e Tiranës, se sa një kryetar bashkie, që zhduk 520.000 metër katror gjelbrim, dhe mashtron thot ka mbjellur 1 milion penë. Nga ana tjetër, Berisha paralajmëroi ashtu për çdo kënd që synon të blej vota apo të synoj procesin zgjedhor. I garantoj ata që kryejnë krime elektorale se për këtë vepër penale do ndiqen gjerë në fund jetës tyre. Berisha përsëriti akuza ndaj Engelejt Alibeajt, i cili sot mban logon e Partisë Demokratike. Pasha brava brava bash janë pengje mjarane të Edi Ramës. Ka qenë, kjo e faktoi vetaj. Nuk ka është, ajo është pengë, janë të dy pengje lidhje krimi me Edi Ramën. Si pas Berishës, të gjithë demokratët duhet votojnë kandidatët e opozitës dhe koalicionin Bashk Fitojmë.